Të dhëna tregojnë se numri familjeve në Shqipëri po bie me shpejtësi nga viti në vit, kryesisht si rrjedhoi emigracionit të lartë. Në anketën e përvitshme mbi buxhetin e familjeve, Instat raportoi se numri familjeve arriti vitin e kaluar në 765.551 ose 3.412 familje më pak se në vitin 2020. Të dhënat nga anketa e buxhetit të familjes tregojnë se numri familjeve ishte me rritje deri në vitin 2018, por pastaj nisi rënja. Në vitin 2019 kishte gati 1.000 familje më pak se në 2018-ën dhe në 2021 ishin numërohen 7.100 familje ose 1% më pak se vitin 2018, ku shënohet dhe numri më i lartë i familjeve në dekadën e fundit. Gjithashtu, bashkimet familjar me emigrantët e ikur në dekadën e parë të emigracionit po zbrazin vendin gjithnjë më shumë. Anketa e më parshme nga Instat ka gjetur se emigracioni në dekadën e fundit mori tiparet e largimit të njësive familjare, pasi që së vizave në vitin 2013 shanset për të emigruar për të gjithë u rritën. Anketa e emigracionit 2011-2019 ka gjetur se qyteti i Shkodrës pati nivelin më të lartë të emigracionit, në raport me popullsinë e qarkut. Gjatë periudhës 2011-2019 ka emigruar 16.7% e popullsisë së qytetit dhe rreth 36.000 persona, nga të cilët 15.700 janë emigrant familjar. Pas Shkodrës renditet fieri i dyti për nivelin e lartë të emigracionit në raport me popullsinë. Anketa ka zbuluar se Tirana ka emigracionin më të lartë të njësive familjare, krahasuar me qargjet e tjera. Gjatë periudhës 10.3% e familjeve të qarkut kanë emigruar. Në vend të 5 për emigrimin më të lartë vjen Elbasani, ku kanë emigruar 12.5% e popullsisë banuese e regjistruar në 2011-ën, ku 5.2% e tyre ishin të grupuar në familje.